Monti i trazuar i shoqëruar me erë i ditës së sotme ka krijuar probleme në qarkullimin e automjeteve. Radhë të gjata janë shënuar në segmentet kryesore rrugore të qytetit bregdetar, veçanërisht në ato që po i nënshtrohen aktualisht rikonstruksionit. Topamje janë të njëjta edhe në ditët parëshje, pasi trafiku nuk mungon, si pasojë punimeve të vazhdueshme në rrugët e Durrësit. Ndërkohë, në port, pavarësisht motit të keq, nuk janë shënuar vonesa në mbritjen e rrageteve, ndërsa pritet një përkeqësim i kushteve hidrometeorologjike në orët në vijim. Për këtë arsye dhe më herët drejtoria e përgjithshme detare ka njoftuar të gjitha subjektet për marrjen e masave të nevojshme me qëllim shmangjen e çdo situatë.